Asta cum? Și... Urna, urna! Și uitaște! Urna! Deci pac za timp, fani! Ce le piști net care? Calzai poliție, ce le piști net care? Naim? Se vă vorbi, ce-și bre cantori thun, vedet me dol me re shiken të shkolla ati? Jo, maron, jo, kush e ka re këta? Po kjo, tha mësus, e tha, është anim sos pak i shkur, tha flok të rame, shto tha kantori, është që-și bre naim? Kantori dhe flok të rame, po, vesh mësus, ja. Po, ja, ja, mësus, a ka re shiky, me i kanë zëmu i her? Jo, t'i Profesor? Profesor, më së të tash, ja tash jemi policin. Profesori më zëjik, si thunë vetit kanktar, po, me orë, shika mua në kun polici se e kje rejnë zonësën, po orë, më profesor? A është të vërtet se e kje rejnë zonësën? A tha mërme që këm rejnë, ne? Po, kjo ka orë në kun polici, zëtni? Jo, jo, nëse këm rejnë, për kjo e ka rejnë vetë. E pse kjo ka rejnë vetë? Se e nuk mësojnë. Aaaa, e kun nuk rejnë, kun nuk mësojnë, rejnë. Rejnë, nga, do të fmin, do të në rejnë, thu për thonë e deti më shtojnë, pik, pik, rejnë. Ja, ja, mërë. Yeah. Shama, me rejnë, shama. Ja, se zonës atë në paj rejnë ka pak me thu për zmanë, jëm i rejnë, unë me mund që au kësha bojnë, jo ty se kam këtori i edhe ti, për me mund që au kësha bojnë nëjzën mi mësu një jovë ditë. Ajte po, se s'ka rej, profesor, e ke rej vetën, se nuk i mësu, vetë i kifoj. Unë jam e qartë njeri për muzikën, ta kolli njeri, shumë mirë kënoj njeri. S'ke mësu, pa paku. Ti pekalshe, do më thonë ti ku ke e ofë. Ofë njeri. Ani që ku e ki profesorin, që ku e ki mundësin, hadhe prana shtu, nisja pyto është ashtë, nishe ki muzikë, nisja pyto, ka zdoj profesorit edhe mu, cila është simfonia e 5 të Beethovenit? Simfonia 5 të Beethovenit është njëri do t'i kollim fitilat e lomës. Kjo është simfonia 4, e 5 të është kjo konga mecë, a dashni, dashni e vjetër. Kjo është... Për pak! Jo për pak, po për shumë. Për di kam mirë shumë. Hajtë për shumë një pyqje tjetër. Kërë ki profesorin, pyto, prej kohet e ka prej orën, Beethovenit, ka zëjmë susit? Beethovenit njëri për mushtishtet. Në pashtë Beethovenit për orën për mushtishtet, më carti ku ka i fushkusovës, prana që shpotutit. Që është me mështishtit, ku kini? O njeri, adin me qëta vesh një, ku një shtu najma bozin, kur ka thonë emision, kitë këngëtarët e mdhaj, vim për mështishtit njere. O, le më adresë, najma bozë e ka posë qëllën për këngëtarët Kosovës, po hek lagoj, për shkat ka rej këtë ju, hajtë për shkat pas ka rej. O njeri, kur gjo, dollu mu pyt me notë, njere. Ka po pa njere, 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 njëshin hemë, thonë njere, njere. Shkon ke fjallë qëtu? Kur gjo njere, trend është njere. Shkon është? Trend njere, o. Op njëri edhe kum dalë mu pytë për not njëri, edhe shumë mirë njëri, a kum knu dy hite njëri, kum kodë bli kitë klasa e në qutu këtë cuj njëri, a di farë atmosfere u bo, këma ine. Më skoj, më skine, qësh, vetë ka qitë me knu dhe të ka reja? Op njëri. Pa, a ki ditë me knu, a ki kodë atmosfere, a knu e ne kongë të njërë shka? Dy hite njëri kum knu, qësë kum knu? Ja, dy hite prana të bolti. Hajt, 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 në gojnë profesorit për të njim të tona din me knu, hajt. Qëtë njëri, a? Po shtu prana, cëtë njëri? Jo, njëri kam emocion, e këtë që dhe këta kejtë këngëtari janë. Hes për të sagrin ma emocionë, mësë më shërdoj që ndesh me morë një otën. Hajt, profesorit, qërë, hajt, njësja këngët. Këngën e para, po? Vetëm ma pëm hanë, vetëm ma pëm hanë. Unë e jëmë shumë hajë, shpia e jëmë e s'ka të vanë. Vetëm ma pëm hanë, vetëm ma pëm hanë. O dresh, o dresh, o dresh, shkon kja kongë shto. Shkon kja kongë shto. Hetë njeri është. A e din që farë sen i furt, është kitë në përklaba e në të elshu njeri. Me po me konë hetë e këdën mamuti. Po kush... Po ku shka njeri mamuti në përkloba dhe ti më zvaj gare? Në e kongën, a ki e me kongën kjetë, cënë kongën kjetë? O, pe vaj e u kongën hetë. He, cilën, hajt një, hajt. Uuu, qka e kom bip të mirë, shumë bim me dritë, zaon shumë bim me dritë. Qka e kom bip të mirë, shumë bim me dritë, zaon shumë bim me dritë. Dritë, mëse dritë! Jo, mëse dritë, dritë, të kongës. Kongë kje kongë, se kushe këtë në kje kongë, uuuu.
Njeri që jetë aknon, edhe kjo, din qëfar hiti u ko njeri, kërë ka bu me geti, njeri me tingullin e trend. Shumë pat vez, njeri, edhe në për klaba halal shuj, njeri, shtë kong. Që jetë? Op. Që jetë ka knu shtë kong, edhe këtë ka knu nisha? Op. E valohi kjoj pasafojt. Ja. Unë me pakon, për që jetën, jo nish, pu pesë edhe pak u të më dyo. Ja, ja, ja. Ja, bëngëm. Pipi. Mos më lasë rëkëto. Shka e këto kongë, të bëhë kështu. Me shku me kop libën, me mësu mirë, ata nuk piskatas profesore, ta shetë notën e mirë, jove në arsh me pytësh. Hesë shpi. Op, njeri, veç ljof njeri me to, se kjo është danger njeri. Nuk u danger profesore, është hajti më skider. Hesë, më skider. Hesë. Lof njeri me to, lof! Hajt, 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 hajt! Hajt ishmi njeri! E hangsh! Hazi! Po nejmë... Danger të kështë adajo? Shko më danger? Profesor. A profesor është ta përshë? Po, u allohë janë trenu fëmija. Vesin tjetër e non. Pi për mosë ta? Po. Vish pasha zota ku ta kshysh non tjetër. A di se po ju më kshu pishi sojon apo pikë sojon tjetër. Po ta kshysh nuk kanë faj shumë fëmia. Jo. Dhe. Jo, Mahmut Ferati është këngëtori, por në Kosovë sa i ka bëu disa këngëtorëve. Dis. Dis, di që është këngëtor. Çe ku është njëri por para 20 vjetëve shyret e Belulit thë kjo, oh, ti unë vi mastije, ti je e bukur, ti je ashtu, ti je kështu. Atë shyret ja kthaj këti për mua, je kështu, ti je kështu. Dis ti bon, pisha ti është që ka nis. Kam njëhet se edhe i gabime ka bon, profesor, nështë e sholla jo, nështë është rrenë. Kam njëhet se ka hinë klik të bo pastore, sal. A është të vërtjeta? A ti bashkëpunu me bo pastore, sa ta? Jo, si baba. Po, kjo baba të pastore, sa të për rrëfë. Po, për rrëfë, ty. Nështë e virova, ma bo. Kjo e se për Stivi, a di visori, edhe a tjetëri kozmoni e shesha natë kongën se hypin maje kulmi të shpisë, kështu të nejtë, knen a deshte, thonë, ma mund të ferati, është shmek, shmek, shmek. Pash ko ka bo dhe shikjo e maza ma kesh. A bash me më thonë dikosh, a dhe me ta falë krejt Prishtinën. A me po, ma mos feratin tek nuk kongën e tunës. Tham, ja, ma mos feratin do me këtë kongën e tunës. Për zote për! Ja, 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 jo kejt kongën, jo kejt kongën. Vish atë skerin kur shtrinjë e tunë, ma. Vish të thonë. Ja, ja. Po më dyoket pesha ma mos feratin i shtrinjë që shtu. E të rej sa të mullë ka mërmonin, a të rej nej sa të rej nej sa të mullë. A për e simtarë, është për e simtarë dhe të mja dhonë durën, dhe të mja dhonë durën, se ishtë të pasamit pa. A banë, mëson është të për dëkes kjo mutra, deputete. A ka mundë si vishë një pytje? Una. Seriozisht, mos ohon edhe koha bisedime, shtasht edhe ohon koha e marveshjes me Serbinë. Dhe shtë të bon një pytje të lidhe bashkë me marveshje. Qëfar mendimi ka për dëkeja me silikonin? Sënë. Kjo ke pytje surprizë. Ani, ani, s'ko lidhe, me që thajtë... Ta më në pregadita me dhoni përgjigje kështu me të vërtit, serioze, ndrove këjtë komplet kontekstin. Jo, po s'po përdori silikon relacion, ata, hasi hale nuk u bo për silikon. Jo, mitë rëvita, po. Inderuar aktor... Jo, mitë rëvita, po. Nuk e kena këtë relacion akoma, Partia Demokratike me silikon, s'kena ndërtu kësi relacion. Ja, qeveria ka punu, jo ho zemën qeverisë temë, në për këtë punë, Zote Bekov Qeverin, Zote Bekov Kosovën, Zote Bekov Mitrovicën. Zote me mje, po. Hajtë të më shetë, po. Hajtë të më shetë. Këtë problem. E kisha një pytje tje?